I kom ja 12 copa. 12 copa. Po. A- Rroga s'ka. Rroga s'ka, s'ja vlen me rroga. 120 euro, shka me bo? Për me shishe zhvjetat, Po i kam bo këto, që kë një. Ja një muaj diçka që ta po kom pos pak pa qef. Po, a? Po, e këta Ta prish kë, a? Ja. Shka ti thujsh? Ja, shka ti thujsh. Mshoj, mshoj. Veç s'ka tjetër. Përshëndetje për Kejt, tash jena në fshatin Cerovik, edhe jena taku me Bacën Sejdi, a? Po. A po lodhesh Bacën Sejdi, Ja, qysh ja. je? Mirë, mirë. A pe don? Vallaj, po. E kundra 10-ve po. I pas ke qitë pak? Po. A ja ke nisë moti mi qitë? Që një 4 det. Që një 4 det, unë ze koha pak. Po, unë ze koha edhe mirë. 71 i ke po, a? 71. I shkele, a? Po. I fort veç kuke? Po, e kundra 10-ve po. Kundra 10-ve po, ma Po, si po. po mund me dale, mi këshyrë gjon ka Po, pak, ma qysh ja. edhe shokin e pas ke me veti. Po, valla shokin e mirë bile. A po të ngon? A, qysh jo. Ta prish kë, a? Ja. Shka ti thujsh? Ja, shka ti thujsh. Mshoj, mshoj. Veç s'ka tjetër. Sa gjoj ki? I kom ja 12 copa. 12 copa. Po. A po bon kjo farë puna, a pja vlen më? Vallaj po. Po se mos më mirë me tu më shka. Qa është? Me këto dallavere tjera s'ka sa. Rroga s'ka. Rroga s'ka, s'ja vlen me rroga. 120 euro, shka me bo? Shka me bo me 120 euro? Penzijës. Shka? As për veti s'dale. Vallaj, as për kokra ju. Qa është? Pasha Allahun ju. Po, del diçka. Del diçka. Del diçka, Qysh- pak të pak këtu, pak aty. Ti batë se i me që shpia del ti, a me tomël, a me për me shpishe? Për me shishe zhvjetat, veç vjetat e maj. Që ta janë? Kejt vjeta? Kjo këtu janë lëp, a Këtu janë vjetat i kom mrena, s'lëshoj ata, s'lëshoj. Ata s'lëshon, ata i marrë, këto i ke qitë me kullot, a? Po, po. Që tu pari pilshon, Po, gat, që ti pari që tu. pari sa dush. Po, ko, ko. Hajda, shkojmë i shumë i vjetat. A bre. A guxojmë i lon pak? Zguzojmë. Hec guxojmë ma? Zguzojmë, ha shko me djallë. Që kua? A ka met kush këtë katun? Vallaj, shumica janë dalë. Janë dalë, a? Ka janë të shku? Për në perëndim ma shumë. Perëndim ma shumë, Po, a? po. Edhe pa gabujnë. Po thu gabujnë, a pse be, po thu ashtu? Vallaj, po se e ka rroga dhe këtu të mira. Po, ma shkurt gratë. Gratë, po thu, a? Vallaj, gratë. Gratë ju kanë tek edhe. Vallaj, gratë. Gratë pa kanë qef ma se vdo. Ma se vdo. Burrat mo, edhe ata s'po pritin mi ju thonë. Po, pasha Allahun, burra pak. Pak burra. Shumë pak, shumë pak. Shumë pak Ku burra. janë burrat? A, të vorret. Të vorret, a? A ke njët meselën e asaj hallës? E këshin paston, kënë hallë, thet, qyshia e hallë, thet, njëm, e ku i ki djemë, thet, mal.